Cualquiera, mira. Përshëndetje shikues dhe dëgjues të radio televizionit Fontana. Jam unë Erinar Haxhiaj, jemi rrugës për në aeroportin Adem Jashari. Sot është ditë e premte, edhe dhe me shku pak në Gjermani, po për ma shumë pse po shkojmë, e kam po shkojmë, ju tregojmë vazhdim. Përshëndetje, a ka mundësim na u prezentu? Përshëndetje, jam Burim Hajzeraj, nga fshati Uq, komuna e Stogut. Buki, na ty tonë të njojmë si Buki edhe të rasim Buki, kështë që Buki dhe më tjera dhe në qitë video. Apo na kalëzëm për qëfar arsye jenë të shku në Gjermani, që ka dhe me bon, ku ke me shku pak në pika shkurta, edhe, edhe pse jetë u vëzit, në ashtë nuk e ki problem. Këtë rëkëtje me kemi njësë për në Osnabrück, Bremen, Dortmund, i kemi të pika atje, mi përfundu me roletat jashme, punoj me roletat jashme, roletat Mizav, Perde, Lostera, edhe kështu si kompani jemi përzgjedhur për montimin e perdeve dhe roletave të jashme në Gjermani. Buki, që sa vite kalëzër almasim rrugës që do të bojmë pak biset të lirë, unë e di, po shikus nuk e din, që sa vite pra përsisht punën me roleta, Lostera, a kina i pik dikun, apo kalëzër a pak pika shumë. Dhe më thonë, që është moshën 15 vjeqare, kam fillu të merë me këtë flami, kam punu të qendra trektore Beni, të cilët i falenderoj përzemërsisht. Tani kam fillu mas 6 vite që kam punu të këta djemët, dhe mund kam vazhdu me lokal temin të gjenonë gja gjizeka e kam lokalin, e, për ndrysh është Buki Roleta, edhe dhe më thonë u bënën 12 vite. Buki, a punën në të rritër të Kosovë, Shqipni, a punaj? Po, punojmë brenda dhe jashtë Kosovës, dhe më thonë kemi klient, dhe më thonë gjithka, kryesisht Prishtinë, Pej, Stok, dhe më thonë i kemi rrethinën. Kërkesa është e modhe, po besoj që me punë të mirë dhe me sinceritet çdo njeri ja rrin. Tregona, molli është ka lloje ndryshme të mollit apo? Që mon lokal i ki edhe katalogat ato. Po. Me çfarë ku po furnizoni kështu, me çfarë molli, çfarë cilësie është? Po tash me më thon drejtën, molli është klas-klas. Sipas kërkesës të klientit, është klasa, për shembull, klientëve që lypin pak më të lira se anët, varet pi kushteve, pi kushteve të njerit. Dikush i ka mundësitë më mirë, dikush më pak, dikush më shumë. Atëherë është të lashja që duhet më përshtat edhe në treg. Normalisht. Punojmë Punojmë me material gjerman, punojmë me material turkis, po në varet krejt pi kërkesës të klientit. Po, varësisht. Dikush dën me 5-10 vjet garancion. Po që është e mirë që ju tregon tonëve. Po, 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 gjithë është. Po, po. E ka drejtën me zgjedh, me prek, me shiku që po, po, gjithë shka është. Edhe në fund është garancioni edhe vullja që i japet pe kompanisë kompanis tonë. Buki. Buki, do më thonë nasë pikove që lokali gjindet një stëk të gjimnazi Haxhizeka. Po. është aty pika. Aty jo vesh rolet, apo ki edhe Lustera, po? Po, kemi Lustera, kemi perde ndryshme, kemi gjoma levez, kemi gjoma slide, modelet... Më thonë si është një vend jo pik e modhe, po është një vend që është e kompletume të amon për një lami si tonë. Po për shembull Buki, unë e vi si mishteri që aty të ti. Edhe ti ki një 200-300 loje të lustera, po thëm që aty, po ta kërkaj një luster që është e kompon në internet. A mund është ma sigur ti po, më të ta? Po, pa tjetër. Qdo sanë që e shënë dikojnë, pa morë parasysh edhe nëse nuk ke mujt me siguru kërkon, na i kemi katalogat që jenë edhe jashtë reklamave, do mund edhe jashtë fatër që i qesim, do mund pa të lashe ta edhe të asigurujmë. Okay. Edhe është e mira që ti jo vetëm që e bën shqitjen, po edhe montimin? Po, montimin e bojmë gjdo produkt që e shesim edhe e montujmë. Për ndryshe, na vuke kemë njëtim profesor që na ka e për elektro, po, që na e kam su rrujmen, e falenderojmë profin Fatos Adriaj, elektrofatosken. Po, elektrofatosken është Fatos Adriaj, për ndryshe është edhe profesori jam që e ke marrë dijen edhe zanotin e ke marrë pitina, edhe ato e falenderoj përzemërsisht. Për ma shumë e kam edhe shumë shok, një ndër mësusat më të mirë nga Ardu Gazinit. Une, si kamerman i radio televizionit Fontana, ta është po du mu prezentu se që ka e këm Buki. Buki është doja jam,
edhe ju keni me ndjek pomjet gjatë rrugës, kur shkojmë ka t'hypim në aeroplan, e detë më rrim, e ka t'i mëntuim, e ku po bimë flajt, e krejt, gjithë dhe gjithë dhe i mendo bashkë me juve. Unë, se kjo pak është i marshëm, i vjen kesh, për unë e po du mi i qizu krejt qëtu, në esin si kujtim. Ju përshëndes, e juftoj të ndeshni këtë video dhe e në fund. Me ti du me fol se me gënus muj jo as gisht atas mund po i luj me gënus muj me vajtu e zdi por po i flas di vjall me ti po për ti Kosove ti nike je për ti drenic oj drenic kreshni. Mirë mëngjesi prej Gjermanis, jam unë këtu me bukin për sëri, promë gjatë notës. Kemi arrit, ka dollin shokë ju në në kamur, kemi flajt a i shokë ju në, dhe me mëngjes kemi startu me punë. Nëse njëre kemi bi, ka i kafe, kemi morë, ka pak bukë. Sot që shumë kasohë me bi kafe në mëngjesit? Kemi bi kafe, kemi morë pak bukë, kemi startu me punë, i krytëm dë punë, i mërëm dë mosa, po? Po, i kemi bodo motje. Për momentin tash pi orës 11, do më thonë vazhdoj me montazh, edhe shpresoj që gjithë shka ka më shku mirë. Po, apet, zanotin e Kosovës më nalë më pi kafe dhe herë nuk pëdej me hu, qështë që nalëm me pi edhe ka i kafe shtë. Materiali ka ordha, po, a është rrugë, sa që shupuna, qësoj pjesës tjetër materialit? Po, materialin e kemi bo me transport, e kemi transportu deri në Bremen, pej Bremeni dhe në Stabrok e kemi tërhek me mjetë tona, me pick-up, kombi, edhe tash ishen edhe vjetë të rodhës që kemi me vazhdu montimin, dhe më thoni kemi ngarkesat kur t'i bojmë, gjatë montimit i kemi videot, shpresoj që nuk ju bojmë monotoni me video, shpresoj që kam ju pëlqy, puna jonë.
shia e parë. Pashtë, ndërkohë sheni edhe montimin si bëhet me materialin Adler nga Gjermania. I ardhur në Kosovë, e pi Kosovë apet në Gjermani. Kjo është e gashme, vetëm që duhet një hek të foljet. Është rolet kundër insekta. Edhe është për mrejshë ma shpesha, edhe është mrejshë balmosa.
Jemi pra këtu në Gjermani. Po, për ma shumë, kom nga kalzu Baci Selim. Baci Selim, apo nga të regon për momentin ku në gjindemi në cilën qytet? Përshëndetje ne. Mirë se jene orë, jena në Oldenburgot e Gjermanis ofër Breminit e Hamburgot. Këtu mas aksesht jem bashkë me ty edhe me dojen të jam, Brimin, Bukiroleta, edhe na ke marrë me të vizitu, po edhe me t'i punu Doroleta edhe dë dritare. A. Për neve është dita e fundit të e pushimit, ashtë dhe pak kemi munis për Kosovë, po deshta me thonë që kemi kalu shumë mirë të te, u konë një vizit shumë e mirë, na ke pritë shumë mirë të amangështë dhe tradicionale shqiptare. E masi përmeni shto tradicionale shqiptare, deshta me ditë që so vjetë kjo orë në Gjermani, edhe spjegona pak që është jeta jote si mërgjimtar. Pa si mërgjimtar, kalojna këtu. Na jena pej 72-tës orë baba, pej fshatët Shushicë, ti stogot në Gjermani, na kena linë tonë këtu, jena 5 lazni një motër, jena shkollu këtu. Keni linë këtu, dhe më thonë po, tonë. Po, na jena kajtë lindën në Gjermani. Edhe din me folë Shqipën perfekt. Po. Jo vesh ti, po edhe... Edhe thmija ma kanë mësu. Edhe po, thmija tonë. E kom nusën e Kosovës, e kom komunës Klinës, Klareves. A që jamë faktikisht me nova që ti ke linë Kosovë, përshkak se nuk ka shonës me uvrejt. Asë në gjuhë, asë shtu nej, nuk ka shonës me uvrejt që si i Kosovës, apë edhe. Edhe thmija që ashtu, si më konë të leme të rritëm Kosovë, po doken. Po familjen e gjonën keni atje. Më thonë mizalartë e babës atë. Ja, kajtë jena këtu. Kajtë jena në Osnabrëk, Vlaznia, kajtë jena në Osnabrëk, dojtë, kajtë i kom djelë të miqës, kajtë i kom njën metë pakicë atje. Pakicë, a kini tokat halo atje? Po, i kina tokat, po i kina maru shpijat, bo njët pes, banesat në Istok, banesat Prishtin, ma shumë porrin, shko korenis, ma shumë në për qytete. Ta, mija, po kanë qef me që ujës në Kosovë? A, këta mëndzës presen, këta ma shumë kanë qef se one. Po, a? Po. Njën i djolke edhe futbolist, apë na kalëzën pak. Po, i modhe ka kry fakultetin tash këtu në Gjermani, Gjoel Hajdina e tash më punon në bank, i dyti Luisi që tash si vjetë ka kry fakultetin gjimnozin, edhe është futbolist e ka që kry kontratën një kip këtu në Gjermanis, edhe lunë futbol. Po, ndryshë ishë, qëfar pozitë e lujtë kaj? Mes, mes fëshuar. Mes fëshuar, është 10, 8, 6, ta na i lunë. Shumë lëjtarë i mirë. Shumë lëjtarë. Gjatë soj videos mund është mi ndjek edhe do pomje. Gjesa na fulli mund është mi po do pomje. Qësa ku ka nështu, ka nështu kontrat me ato? E ka nështu ku i ka pos 17 vjetë, se kanë morë para kue, e kanë morë halokon kështu përërni të lujtë, po me 17 vjetë e ka nështu kontratën, tash se një vjetë e gjysë e ka kontratën e futbolit edhe, merët me futbol. Edhe tash janis dykur ka... Ka dim një janis studimet për arkitekturë, po dhe më shku tash të këqyrëm, vishnësh mas pori. Na shpresojmë që ai kom nga bo krenor, jo vish ty, po edhe tonë shqiptarëve, ku jenë në krejtë botën. Falim dhejtë. Së është ndjenje mirë kër një shqiptarës për para dhe shenë të përparu. Deshta më të pytë që na shqiptarët kem qef kështu direkt për ju e tjashtë me vetë. Këta kam pare, këta s'kam pare, a kam bo pare, a kini mujtë me bo një jetë një eksistencë të mirë këtu në Gjermani për shkak se ka këtë shumë vite. Po tash, ç'është më thon, ajo nuk është akoma s'kam ti e para do të më koni kënaqën ti me çato se i ki me çat jetë se i ki. Normal. E para vjen rahatia familjes, vjen më koni mi poston shnosh, nuk është interesant a ki shumë a ki pak. Njeve na duken ma shumë do sene, më konë ma njëri, më konë me mojtë o fjolla do tradita se i kena na shqiptartë, si janë hupë shumë. Ka shqiptarët jo në hupë shumë, po na mënujna që tu mi mojte. Nuk është shumë interesant a ki por aski. Po, këtu në logje, po të shpinë matë mirë se kësë pova. Po, matë mirë se kom stil shqiptarë, këta janë tonë Gjermanë, këta ma i marojnë në rrishë në kena qefë, unë e kom maru si otë. A dhe në si traditë, po, si otë e kom maru për që ata se... Edhe muzikin këtë po atë në kohën muzikë shqipë. Po. Po, ja muzika shqip tonë nuk shohën shpërtemë të tjetër gjohë. Edhe fëmija kanë qef. Merë mirë që të në kuën të folë shqip, në shpe, po. Jo me folë gjermanisht. No, ja, nuk bën me hupë, s'bën me hupë rojë. Me hupë praditë. Ja. Ta është e vesh edhe kjo në djemëve, me jau gjithë dhe kajnusës që t'jenë Kosovë.
Lirësht kush është interesum? Më bora hat. Ja, kena qef, kom qef me bora gore, po kena qef normal mi martu me shqiptore. Qikën me martu me shqiptore, aja dijet. Qatë problem në mërgëmëtore të kena matë modhen, që është mira atu thmin, ka martesja, ka karatia. Po, besoj ma se te ki gjerë shqiptore edhe këta, edhe veshje i lidhët me atje edhe këty në kësmet, ja u gjoj kësmet, për një atje. Kësmet. E, ta është të këthejmë edhe pak në temë që kemë të e bisedu, për pjesën edhe ardhjen teme edhe të bukit të të ti. A, buki dhe korë një stok. Buki rëleta. Sko, buki rëleta një stok. Po, më kanë nëjqë një shpi atje në Bonjet Pese, një më konë shumë i knashtë e kom veta, po vjenë Gjermëni, mi mate, mi nëjqë shpi atje edhe ardhe edhe, jom 100%, 100% i gëzushu. Mas pori se e kom njëftu si njëri, e si përzon edhe ty, që ashtu edhe e dyta ma ka kryjnë një punë një zakonë shumë mirë këto në Gjermani. Buke, a dhe më lafu e di qka pak te, ma shumë s'ka më shtu, se nda të selim është njëri shumë i meshëm, edhe po dike, si, më të regu drejten po dike njejtë, si na atje që dim për Kosovë, që ashtu po dike edhe kësë ishë në stërm levizje, kështu që vishë i falendëruna për gjithë shka, po ashtu edhe për Konopën që në ka po, për nejen, familiarisht, dhe më thonë në kam prit shumë mirë, në ka qitë edhe në përvena tira mi vizitu, kemi kalu shumë mirë, i kemi punu villat e Basit Selim, po ashtu edhe kemi posë sa punë tjera, kështu që vishë i falenderona që në ka besu punën, edhe ishalla dhe në zoti vishë manalë të manalë shkën. Falim dhejt për teje. Basit Selim, na edhe jem krenor, që ti ki arritë dhe ki doktoru këtë, dhe më thonë dhe ki në dheqe me qindra Gjerman që janë këtu vendas, ti u dheqe ata që pe Kosovës, po keni orë në 70 e sate? Po, 72. 72, ku s'ka pas asë rrymë, asë kërgjon në shqit, pe atjet keni orë këtu edhe ki arritë që me shkollë dhe me punë të mirë, me hypë shumë në altë, po shpesojmë që edhe ma në altë dhe sukseset nuk kam më në altë për ty, edhe për këtë familjen tonë, përsej që komu konë mirë edhe ma mirë, po ashtu që thashtë edhe për gjallin tënë, shpërsej që në të ardhme komu nabo krenor, si futbolist i njoftëm. Falim dhe që. Se e kem gjakur shqiptare, kem pak shef edhe me u krenu me ato tunin. Buki, apë nga të regën që ka ke punu shtu të Basit Selim, që ka në konë piruletave, ose unë e vesh edhe i konë filmu, gjatë punën sa e kem bo. Të Selim Hajdina i kemi punu 3 villa, villa, do më thonë, villa e fundit është villa ku jetëm kë. Pjesët e tjera i ka, do më thonë, me qera. Edhe këtu kemi punu roletat të insekteve. Roletat e insekteve? Po, roletat do më thonë, të na i thojnë roletat të mizave, atëm pak ma kështu. Kemi punu perde, i kemi punu perde të mrençme, perde zebra, do më thonë kemi punu plise, dhe më thonë me një fjallë është, ja kemi kompletu me ndryshim, dhe më thonë shpia, dhe më thonë e Dajës Selim, se tash ti thëmë edhe doj, dhe më thonë është e kompletu me gjithë shka. Ti ke i knosu me punën që ka po buki? Shumë. A kemi a bo një ftes të dy në mërgjimtarve që në këtu edhe që ka nevoj për kësi sene? Se po kam qefë, se kjo mund mi bo ftes, me thonë për në tonë, po ma mirë është ti me bo i ftese, po. Ti e aj që e ki prek edhe e ki po punën. Po tash pi bjenë si me bo reklam, po nuk është me bo reklam, po jam i knoqen shumë me punën që u kry, jam i knoqen mas pari si përzën, se kom njëftu edhe është shumë djali mirë, edhe ka përcy këto mirë, edhe puna dhe qka është jaza konçme, e shkëllqyshme, e buki falim dhejt për teje, edhe kush ka nevoj në Gjermani, veqe kontakton buki roleta në istok, ma mirë e ma lirë nuk di qësh. Në më thonë buki jam mundësën edhe me kry pagesën në marisht edhe për me zbonkës, me faktura dhe me krejt njërë të regullë që mësë për pas problem kërkush. Edhe për baramër për vetri gjysën që shë kanë shqiptarë të kështu dhe. Po, për shqiptarë i presim ka pak. Për shqiptarë i presim ka pak. Mirë pronë kësha dosht me përmbyllë këtë video, me shta qaja është të pej Kosovës dhe vazhdojme për dishmëri tonë që kemë atje. Mi falim deshëm. Falim deshëm. Falim deshëm. Falim deshëm. Falim deshëm.